Mirë rikthyet. Po qojm kakaleca. Ditën e sotme do gatuajm sigurisht, do të gatuajm dy receta, siç edhe bëjmë çdo ditë tjetër me kuzhinier të ndryshëm. Sot është Eni, Eni Delja. Mirëmëngjes, mirë se erdhe Eni, të përshëndesim. Mirë se u gjeta. Edhe përshëndesim të gjithë studentët, se ti ke dalë nga një shkollë mirë, më tha. Po. Ha? Po. Kinajsi e madhe të të kemi sot këtu. Ke zëvë ti, a hiç kokën këtyre? Jo, jo. Apo ti mbaj kokën. Vetëm këto, Ana, vetëm këmbët. Po. Se ndërkohë edhe flasim edhe bëjmë punë. Me Enin do të gatuajmë dy receta, kemi zgjedhur, siç thash edhe në fillim të programit, që të gatuajmë receta me bazë deti, që do të thotë me karkaleca, ditën e sotme, dy receta, më besoni, të thjeshta, të cilat do jenë shumë të shishme, për këtë ju siguroj. Kështu që startojmë fillimisht me grafikën, i hedhim një sy grafikës, e më pas me një herë, do të vijojmë me recetat. Pra, të parë do bëjmë koktelin me karkaleca, apo jo? Po. Për të realizuar këtë recetë, do na nevojiten 100 gram karkaleca, do na nevojiten majoneza, ketchup sigurisht, po, ketchup, salat jeshile, portokall, edhe konjak. Konjak. Këto do na duhen, ja, janë të thjeshta. Po, janë përbërës, secili. Po, shumë. Eni, sa vjeç je ti? Unë 18. Sa? 18. Po që ka i vogël. Kështu, janë i gjatë, shumë mirë. 18 vjeçar, mua më pëlqen shumë fakti që ti gatuan, të pëlqen pasioni. Po sa kohë ke që gatuan atë rivje? Kam që nga viti parë, ka shef Naimi, ke shkolla profesionale, na ka angazhuar shumë, edhe është një shef shumë i mirë, për ne ka bën shumë për nxënësit, në gjithë në përgjithësi, edhe na mundohet të na çojë në për biznes, në për lokale. Shiko, mua Naimi më tha që ti je nxënësi më i mirë asaj shkolle. I thash Naim, më sill një nxënës do të cilë më të mirin, tha. Tash je i sigur? Tha, po, tha, ky është më i miri i shkollës profesionale. Mua pëlqen shumë që të rinj kanë interes tek puna. Falkunizet kjo? Të ndezun tani më një herë. Po, për të... Qa kemi vendosur të ujë? Ujë, po, do të zim pa karkalecë, do të japim një valë, do të aftofim, edhe pasaj do të filloj marinimin e karkalecë dhe do të servirim. Oke, okay, shumë. Vjojmë pa unë bërko. Ja, iqim kokën. Po, me që janë karkalecë, se për koktejlin, përdojmë karkalecë të lëtësie. Tani, ma shpiko pak të se, unë ka marrë të lojë karkalecë, po, faj është i imi, gjanëm se unë nuk i njo. Si në gjajnë të të... Karkalecë të lëtësis është me i vogël, është karkalecë i vogël dhe dëmë thënë hishit komplet dhe nga vetëm pjesa e vogël fare, nga karkalecët e vegjil. Këto janë karkalecë ola. Karkalecë si ola? Po, quen karkalecë ola. Ola e paska e mirë e bukur, pakten, por në prish shumë punë të kërësjeta në bëja? Jo, jo. Karkalecë për karkalecë, po, po, nuk është se në prish punë. Oke. Okay. Ndërko, që vjojmë punën, të largoj pak këtë që t'hapë hapsiren kur të kërkosh ti edhe gotën të asjelun, për të parë edhe procesin e gatimit, procesin e punës. Si fillim, po i presim. Po, do t'i presim, do t'i kalojmë në një valë. Edhe pastaj... Shumë pak duhet. Po, shumë pak. Se, ne dim shumë mirë që, jo në zhejet tani me njëherë, ne dim shumë mirë që produktet e detit janë produktet e cilat gatuen shumë shpejt. Po. Dhe kjo është një ndër, le ta quajmë pjesët që na pëlqen shumë, të gatuajmë shpejt, të gatuajmë shpejt. Po. Ujë është mjaftueshëm, do më pak do më shumë apo? Jo, në rregull, në rregull, shumë në rregull. Çfarë të ka bërë ty ta duash gatimin? Pasioni. Pasioni nga të erdhi, nga të lindi. Domethënë kisha dëshirën për të gatuar. Po. Kisha qy i vogël edhe kisha shumë e qef. Okej. Okay. Ke shkolla që shkova pastaj mu dha edhe më shumë mundësia. Fal profesorit dhe drejtoreshës tonë të shkollës. Ma e bon, këtë ja, po. Ke kemi këtu. Dhe të dha mundësia për të gatuar. Po. Në shtëpi gatuan ti? Po. Ke gatuar më përpara në shtëpi? Po, para se të futesh në shkollë? Po. Okej, okay, shumë mirë. Bravo. Ta din përnderë edhe ata të shtëpisë të paktën. E heqin edhe pjesën e kuzhinës. Po, po. Mos kemi shumë ujë aty para që ka kaleca? Ja, më së prishpun. Apo, në rregull. Ja tani do të ngrohtë. Okay. Tani vazhdojmë, bëjmë gati pak buljon për risotën, për pjatën e dytë. Shumë mirë. Çfarë do duhet për buljon? Karrot? Karrot, pak qep. Qep, po. Nëse ki kokur domate. Po, domate, po. Po. Sa karota do? Një, nuk është problem. Një, vetëm një. Po. Po domatet vendosim këto të votë sklat. Me që i kemi, nuk hedhim asgjë. Po. Ska gjë, s'po shkon, në regullë. Shumë mirë, është shumë ujë kam poshtypin, nuk përkash.
se të mamë. Apo të më shumë? Kaqë. Ok, shumë. Urdhëro, të gjitha. Faleminderit. Ti punon? Po. Po mos përpoj restorantin, se nuk lejohet. Po, ti punon? Po, kjo është shumë rëndësishme. Po. Ke dalë në jetë tashmë. Po. Dhe kjo është? Qërojmë? Qërojmë karotën për të bërë buljonin, për që do të shërbi për risotën me karkalec dhe me krem kungulli. Për herë të parë duke gatuar në ekran? Po. E pas këtë mi sefteli, djalin. Shumë mirë. E nuk është da që frikshme sa që pëjnë. Jo. Apo jo? Jo, nuk është. Nuk është. Nuk është da që është bëhet thjeshtë. Pasta nuk ka probleme dhe për bërë në i gabim. Bëjnë moderatorët lapsuse, mos bështi. Nuk diskutohet. Buljoni për çfarë do na shërbej? Për risotën e pjatës së dytë, që do ta shërbej. Pjatën e dytë. Domethënë do kemi edhe një pjatë të dytë që prap do jetë me bazë karkaleci. Okej, okay, shumë. Mori valë kjo, mori. Besoj se po ngrohet, jo, po ngrohet, po ngrohet. Shumë mirë. Karkalecat që janë ngrirë, do jepet një val shumë e shpejtë dhe më njëherë do të hiqen, se aq mjafton. Furr kemi ne jeni? Do përdorim furrën? Jo, jo. Jo, s'kemi nevojë. Gjithçka do të mbaroj në tigan. Po, shumë. Atëherë bëjmë gati pataten për që do të na duhet për pjatën e dytë që do bëjmë kremin e kungullit. Krem kungulli. Po. Ah, pjata e dytë. Shikoj, me që jemi duke përmendur ka shumë këtë pjatën e dytë. Ta shohim pak grafikën. Po. Që edhe shikuesit ta dinë se çfarë do bëjmë, pra, është një risotto. Po. Që do kombinohet patjetër me produkte të tjera. Kjo që shikoni në ekran është receta e koktejlit me karkaleca, po ja u përsërisim. Do ju nevojitet për të realizuar për risoton tani me karkaleca e me krem kungulli, 80 gram oriz. Që e pa që të këtu, apo? Po, aty. Karkalec thellësie 100 gram. Dha masim se sa thell ka qenë këtë karkaleci. Grana 50 gram. Vaj u liri 50 gram. Duhet krip 8 gram edhe piper 5 gram. Po. Ame dhe piperin 5 gram. Një të tundur të piperit, aq llogaritet. Dhe me njëherë, pasaj do të realizohet kjo recetë. Po kemi kodër atëherë, do realizojmë të parën. Po. Që ke fjalë pakët. Nuk... Po... Është era e parë. Është era e parë. Po. Po kështu i vogël, si desha të pyesa i fejuar, i martuar, i... Po jo, i vogël. Apo jo? Jo, jo. A pra. Jemi të rria koma. Po prepare, po thëmë, gjithsesi, prandaj, hezitova një dhe ta bëjmë, s'ta bëjmë, ta bëjmë, s'ta bëjmë. Presim pataten për që të na zihet edhe më shpejt, që për të vazhduar me kremin e kungullit, do të skuqim pak me pak qep pataten, ndërsa kungullin do ta skuqim, do ta zihem pak me një tigan tjetër. Okej. Okay. Domethënë, kungulli do të zihet apo do të skuqet? Do zihet, kurse qepa me pataten do të skuqen dhe pastaj do të kalojnë në një zierje. Në një zierje prapë. Po, do të kalojmë në blender, do të kalojmë me blender, me mikser, do t'i bëjmë krem. Do t'i bëjmë krem, shumë mirë atëherë, me që na përmendë blenderin. Bëjmë gati kalashin. Na duhet pak qep. Pak qep, do edhe prap? Jo, jo, pak, ah, okay. Pak. Në regu. Kakaleci mori val. Po, edhe pak do t'a iqë. Ok, ndërko që t'marun të... Një kulles. Një kulles. Po. Për të kulluar pa diskutime dhe nuk e dija që do t'i zini, mund të zijeshin kakalecat për të recet. Po, mund të zijen pak. Okay, kjo është Mendoja gati. Që vetëm do të ishin kështu. Po, kjo është gati. Po, e kaloj. Do të sjell një pjatë? S'është problem. Okej, okay. I lëm aty, në rregull, shumë mirë. Qëfar ke nevojë? Ma e bëmë këto. Të do t'aftofim pak karkalecin, se do t'kalojmë tek marinimi karkalecit. Si do t'a bëjmë? Do t'a bëjmë me majonez, me pak konjak, pak ketchup, majonez. Konjak nuk besoj që do të duhet shumë. Jo, jo, pak fare. Okej. Okay. Sa për aromë. Sa për të dhënë aromën. Po. Një pjatë e vogël. Po. Do të na nevojitesh. Çuna këtu më thanë që ky konjak kus ishte gjë. S'prish pun. Emër nuk ja the, sigurisht.
robën e konjakut e kafë. Basi është ftofur kërkaleci, do t'a hedhim në pjatë. Dhe? Maj majonezën. Më thonë nëse pengoj që të... E, kemi këshu të reja. Ja, i hapi. Majonezë dhe ketchup të dyja bashkë. Majonezë. Tani është qikë e rëndë, kjo po dhe qikë e rëndë. Se kakaleci për vete është qikë proteinik, po dhe majoneza... Po s'ka që, e pranojnë. Një lukë po, të vogët. Ja, i kemi këtu. Krip, piper, gjë, apo jo, mjafton? Të të jedhim pak. Qa? Krip edhe piper. Ok. I shtojmë konjakun. Sa konjak, një lu? Pak far, një tap, si ta themi. Ok, një tap konjak. Po. Ma e. Falinderit. Po, duhet dhe pak. Ok, e ka lëp tu. Me këtë kemë baruar, me këtë kemë baruar, i ka lejtë që t'hapë pak panoramën. Po. Ta përdetojmë nëse qunat kanë patur të drejtë. Për konjakun. Pas kanë patur të drejtë. Tërë, majmë pak salatë. Salatën që duam? Do t'ja vendosim poshtë koktejlit. A, do jetë, okej. Do jetë shtresa që do të mbushet. Do më thënë gota, a? Po, një farcelet, lutem. Po, pa tjetër. Do më thënë, kjo është gotë, mund t'ishtë edhe më e vogël, sigurisht, më e ngusht, kjo është pak më e madhe. Do t'ishtë e diku këtu. Do t'ishtë e kaq, dhe pak më e madhe. Por, unë edhe gotët i ka marrë në përmasat e mija. Kështu ishë i përshtatëm që të gjitha. Tani, kjo është një... Ta që e antipast? Po, antipast, eftot. Shumë e thjesht, dy e patë. Më dhe më thjeshtë se sa kaq nuk mund të kishte një recet. Në të kalujmë të këtej që të më ngrohet të amam? Apo jo, mirë është. Shumë mirë, të tani po ngrohet. E cila do të serviret në gotë? Pra është një antipast e cila serviret në gotë dhe kjo është shumë e bukur. Do më përveç se ka shije, ka kombinim shijesh, është edhe... Pa diskutim dhe... Pa duhet pa më shumë salat, sepse është gota më e madhe. Êshtë edhe bukur, kure servir, mund të aboni në shpi, të aboni me... Êshtë dhe shumë e këndshme. Po, kure është qonë, këshu dhe më thënë, duket një qëpë. Fantastike. E janë futur shumë në modë, kanë t'i pasta të eftohë përshme. Dhe më thënë, aty bronda tani më falë për pyetjen, po vetëm kakaleca që... Të zhjem të t'i gali, ma? Do të vendosim që t'i tjetër? Po, që kemi në shua dhe një flet portokalli. Si, për okej, në rekull, shumë mirë. Me qaj hamë në këto, me luka po me pyru? Parë në qaj të dëshironi. Pyetja e parë, pyetja e dytë, këto e hamë para buka po mas buka? Për para. Kjo është tjeshta për t'hapur oreksin. Për t'hapur oreksin. Pra hajtë para buke. Êshtë dietike? Jo, dietike sështë ajo, se ka majonezën. Nuk është e ka ndë një mas të madhe majonez. E po, gjithës e si po pati majonez. Po ta kështë e para Albana, që ishte pak u për para, do për kështë e thënë, jo, majonezëm. Që farë ke nevoj? Për pak salatës, e, okej. Salatë, ja ku e kemi, aty është. Okej. Salatë e shile. Në është gota shumë e madhe dhe do më pak më shumë. Salatë. Pse me pak do më gënjesht i mua? Po, po. Bolë shumë, bolëk. Grim salatën edhe. Po, e grim, imet... Shkolla që bënë ju, është funksionon, apo jo? Po, po, është shumë, edhe kushtet i ka shumë standarde. I ka standarde mirë, a? Po, po, shumë. A mund të bësh kuzhinjerë nëse nuk e ndjek shkollën? Jo, atë shkollë, shkollë e shkollë, kjetë mund. Pastaj, varët? Po, shkollët do të nevojit të shumë njetë. Po, pëse? Për diplomën? Shkollët në mëson, si punojmë në grupe, gjitha. Po, thëmë, bazën e kuzhinës, në mëson shkolla. Okej.
Atëherë vendosim karkalecë që kemi marinuar. Pra, për gjithë ata që mbase na janë bashkuar tani, masa që po shikoni që po hidhet brenda në gotë është karkalecë. Mund të ishte karkalecë më i vogël, ne zgjodhëm të kishim më të madh dhe të prerë, që është një gjë krejt normale që mund të ndodhë, mund ta bën edhe unë në shtëpi. Dhe është e marinuar me majonezë dhe me ketçap, edhe pak konjak. Edhe oh, po harova konjakun. Dhe pak konjak. Një çik fare konjak. Dhe tani kjo është më shumë e parit, me thënë të drejtë, në shumë për syrin është shumë e bukur si recetë. Po. Nëse do të ishte gota edhe më e vogël, do të ishte akoma më. Po pse mo? E mirë është edhe kështu, me gotë të madhe. Të ngopemi. Ta ham, tamam. Dhe kjo është rezultati? Po, edhe pak ketçap. Ketçap, po patjetër. Ja ku është, ja ku është, ja ku është, tuk, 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 tuk. Ja tek e kemi ketçapin, ja tek e kemi edhe mustardën, që ta kuptojnë njerëzit që të thonë, po ky albani majonezën, s'jam mirë fare sot, më sa duket po bëj lapsus e pafund, që ta kuptojnë njerëzit pse albani i largon. Ja largon, ja vështison. Ne kemi karkalec është gati. Okej. Okay, ja u largon, ja vështison punën shefave thjesht i hap pamjen që ta shohin shikuesit. Më duhet ta kthej kështu, ja një sekond, vetëm një sekond, se do kaloj publicitet tani. Po. Pastaj do vazhdojmë tjetrën. Shikojini se sa e bukur është. Ja. Kjo është një gjë shumë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë, edhe shumë pak kohë. Më shpejt se kaq nuk mund të realizonim dot një recetë. Realisht shumë e mirë dhe shumë e shpejt. Okej, do kalojmë pak publicitet, do bëjmë një pauzë të vogël, shkojmë reklama dhe më njëherë më pas do të rikthehemi bashkë për të vijuar me recetën e dytë. Kështu që vazhdoni, qëndroni me ne. Publicitet.